Fifth the Granit Sana, po komentoheshin prej ditës së mestyre mund të lëndet diçka më shumë. Se thjesht miqësi, brenda ambienteve të shtëpisë, më të famshme në Shqipëri. Ata kanë shfaqur, herë pasere, afrimitet mes tyre, gjë që i kanë nxitur këto zëra. Në këtë raport mes dyshës, nuk ka munguar as gjelozia nga ana e Fifit. Madje prej detesh është pritur gjithashtu që dysha të shkëmbej një puthje në buzë, gjë që nuk ndodhi kur. Për më tepër, gjërat kanë marrë tjetër rrjedh para pak kohësh në Big Brother VIP. Graniti vendosi të sharoj marrëdhënien e tij me Fifin. Ai është prehur se e do shumë si person, por se është të ndodhë diçka mes tyre.